thuhet se ai që këshillon është sikur ai që kamxhikon. Vetëm nëpërmjet shkathësisë së kamxhikuesit është e mundur mbetja e dhimbjes. Vini re. Unë thash, me anë të shkathësisë së kamxhikuesit e jo me anë të forcës së kamxhikuesit. Prandaj, kamxhikuesi agresiv, i cili godet me kamxhik me gjithë forcën e tij, i shkakton njeriu dhimbje vetëm në momentin e goditjes. Por nuk zgjat shumë dhe njeriu e harron dhimbjen. Sa i përket kamxhikuesit me përvojë, ai ndoshta nuk godet me gjithë forcën, por ai e di ku të kamxhikoj. E njëjta vlen me atë që këshillon. Ajo që ka rëndësi, nuk është ligjërata e tepërt ose këshilla e gjatë, por qasja e atij që këshillon. Përpiqu ta shkurtosh këshillën aq sa mundesh. Nëse dëshiron ta këshillosh, atëherë mos i mbaj ligjërat, sidomos nëse është për një çështje të pakontestueshme, si këshillimi kundër zemrimit, pirjes e alkoolit, lënjes e namazit, mos bindjes ndaj prindërve e kështu me radhë. I studiova këshillat e të dërguarit dhe vura re se ato nuk ishin më të gjata se një apo dy fjali. Për shembull, o Ali, mos e paso shikimin e parë me një shikim tjetër, pasi i pari është për ty, por i dyti jo. Kjo ishte një këshillë e shkurtër. O Abdullah ibn Omer, bëhu në këtë botë si kur i huaj ose udhëtar. Një këshill tjetër e shkurtër. O Muadh, pasha Allahun të dua, mos harro të thuash pas çdo namazi, o Allah, më ndihmo të të përmend, të të falënderoj dhe të të adhuroj në mënyrë të përsosur. O Omer, ti je njeri fuqishëm, kështu mos u shty në përturma për të arritur gurin e zi. Ngjashëm, edhe njerëzit e mençur pas të dërguarit i kishin këshillat e shkurtra. Ebu Ureira një herë takoi poetin El Ferazdak dhe i tha: "Nipi dashur, e vërej se këmbët e tua janë të vogla. Përpiqu ta kërkosh një vend për to në xhenet." Kjo nën kuptonte, përpiqu të gjesh vetes një vend në xhenet, duke mos shpifur ndaj grave të delira në poezinë tënde. Omeri ishte në shtratin e vdekjes dhe njerëzit e vizitonin njëri pas tjetrit për t'i dhënë lamtë mirë dhe për t'i lavdëruar për pjekjet e tij. Tek ai erdhi një njeri i cili tha: "Lajme të mira o prijes i besimtarve. Lajme të mira për shoqërimin tënd me të dërguarin e Allahut. Ti u përpoqe për Islam, pastaj u bëre prijes dhe tani po vdes shehid." Omeri ju përgjigj: "Dëshiroj që kjo mos të jetë argument kundër meje, por për mua." Kur i riu u kthye për t'u larguar, Omeri e pa se rroba e tij po tërhiqej i zvarr në tokë. Rroba e tij ishte në nyjen e këmbës. Omeri dëshironte ta këshillonte, kështu ai tha: "Ma sillni djaloshin." Kur djaloshi u kthye dhe qëndroi para Omerit, ai tha: "Nipi dashur, ngrije rrobën, sepse është më e pastër për rrobën dhe është sjellje më e devotshme ndaj Zotit tënd." Kjo është një këshillë shumë e shkurtër, ku porosia ishte përcjellë me sukses. Shmangu nga fjalosjet dhe polemikat, aq sa ke mundësi, sidomos nëse ndjen se ai me të cilin po flet është arrogant. Qëllimi është vetëm t'i japim këshillë dhe jo të iniciojmë debat. Allahu i ka qortuar duke thënë: "Ata nuk të than atë vetëm si polemik, por ata janë njerëz nga tresttar." I dërguari, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi të, ka thënë: "Asnjë popull nuk ka devijuar pasi ka qenë i udhëzuar, vetëm kur e angazhuan veten me polemika." Ai gjithashtu ka thënë: "Ua garantoj një shtëpi në mes të xhenetit atyre që i lën polemikat, edhe nëse kanë mirë." Disa njerëz binden lehtë kur të mendojnë, por shumica e njerëzve kanë elemente të përçmimit dhe arrogancës. Faraoni dhe populli i tij, pasi e kuptuan të vërtetën, e besuan me zemrat e tyre, por u penguan nga arroganca për ta pasuar. Allahu thot: "Ata përgënjeshtruan të vërtetën kur ajo u erdhi, dhe ata janë në gjendje të luhatshme." Qëllimi yt i vetëm është të vetëdijësohet personi për gabimin e tij, kështu që në të ardhmen të mos e bëj një gabim të tillë. Qëllimi yt nuk është të dalësh fitimtar ndaj tij. Asnjëri prej jush nuk është në ndeshje boksi. Njëherë i dërguari erdhi tek Aliu dhe Fatimia natën dhe i pyeti: "A nuk dëshironi të faleni?" Fjala ishte për namazin vullnetar të natës. Ata u përgjigjen: "Shpirtrat tonë janë në duart e Allahut. Kur ai dëshiron të na zgjojë, ai do të na zgjojë." I dërguari u largua duke e goditur me shuplak kofshën e tij dhe duke thënë:
Por, njeriu është kundërshtues, më shumë se çdo gjë. Nganjëherë, ai te cilin e këshillon mund të thotë diçka për të arsyetuar të vërtetën. Edhe nëse këshilla mund të mos jetë bindëse, ai e thot atë vetëm për ta ruajtur nderin. Bëhu i përmbajtur, pranoi arsyetimin e tij, edhe mos u bëj ashpër me të. Mos ia mbyll të gjitha dyert. Mbaj të gjitha dyert hapur për të kur ta këshillosh. Edhe nëse thot diçka gabim, ti mund ta përmirësosh në një mënyrë që ai nuk e kupton. Atëherë fillo duke e lavdëruar inteligjencën dhe trimërinë e tij, dhe pastaj thuaj: "Megjithatë, dhe ceki kundër argumentet e tua, nëse ajo që ai ka thënë ka qenë gabim." Pikpamje. Sjellja gabim në mendjen e tij përmbledhurazi dhe mos i mbaj ligjërata.